Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha i ka bërë thirrje kryeministrit Edi Rama se nuk është koha për të sulmuar opoziten dhe nuk duhet të përfshihet në batutat bajate që nuk të çojnë as kundi, por duhet të ofrojë një zgjidhje për situatën që është krijuar për parandalimin e koronavirusit COVID-19. Propozimit e mje janë të bazuara në dy parime bazë. Një, mos kurse, asgjë për para shëndetit e njërëzve dhe i rimë këmbjes ekonomiket e vendit, dhe dy, mos propozo kur diçka që nuk do të, të bëje do të vetë. Këto dit, jam në kontakt të vazhdueshe me shoqatat dhe bizneseve, me bizneset e vogla dhe të mesme. Janë këto grupe, shtyllat e ekonomisë shqiptarit të cilat, ka nëvoj të mbështeten në këtë kohë krize. Gjdo vend po vepron kështu, duke vë në dispozicion bugjetin e mjaftueshen për përbalimin e krizës dhe duke aplikuar politika fiskale dhe monetare në mbështetjet e ekonomis. Êshtë jo njërzore që të silesh rreth e rotull përpozimeve tona apo të sulmosh opozitën në këtë periudhë. Propozimet tona janë realiste dhe të zbatueshme nëse ka mirë menaxhim, kompetencë dhe transparencë. Në një reagim në rritin social Facebook, Basha i propozën Ramës të anulloj PPP-t dhe parat të shkojmë për mbështet fiskale dhe financiare biznesit që sot ka mbëllur dërt për shkakt të koronavirusit. Sot, Shqipëria ka nevojt të përbaloj emergjensën shëndetsore që ka kryuar kriza e koronavirusit. 120 milion euro që shkojnë dëmë me koncensionet Duhet të angazhohen në dy fusha kyçe, mbështetje sociale dhe fonde shtesë për shëndetësi, ndërkohë të tjera PPP të padobishme dhe ineficiente duhet të anullohen dhe paratë të shkojnë për mbështetje fiskale dhe financiare biznesit që sot ka mbyllur dyert. Jeta nuk ka çmim, ndaj un sot nuk dua të përfshihem në batuta bajate që nuk të çojnë asgjë kundi dhe nuk ofrojnë asnjë zgjidhje. Ne si opozit do të vazhdojmë të mirë informojmë njerëzit, të kërkojmë e të bëjmë transparentës sa të mundemi edhe të ofrojmë zgjidhe dhe alternativa për të i kalimin e kësaj gjëndje. Me batuta nuk qeveriset vendi, nuk ushqehen njerëzit, nuk shpëtonë biznese dhe nuk rime këmbet ekonomia. Si pas bashës, ditët që po kalojnë janë të pa precedenta. Anë mba në qeverit dhe opozitat po përpishen për të gjithur mënyrën me efikase për të ndalur për hapin e virusit, si edhe për të mbështetur qytetarët dhe bizneset që ta te sa më letë këtë.